Shtëpia e buzëqeshjeve, Dini Dent. Një hap tutje në teknologjinë e fundit dentare. Ngjitje e dhëmbëve me zirkon, Emax Veneers. Ortodonci, drejtim i dhëmbëve, rentgen digital 3D. Implantologji, mbjellje e dhëmbëve. Një ambient modern me 7 salla të reja, këshilla kirurgjikale ortodentike nga profesionist, Klinika Dentare Dini Dent. Ja, në të më pafsh mo, shto. E pse ba? Ha? Jo, moro. Shto nale, shto nale se shkoj me kom. Shto, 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 shto. Shto nale. Shto për nalo. O, shto nalo bre. Po me dys vende. Po me dys vende, po si të ditë më parku mirë. Ha, çe ke? An, ha, pre. Po më shku atje atë na kushton një drejtë gjysmë. Ka dalë në unë më kush ku, ku për 2 euro, unë për ta paguaj. Veç me sase. Ha? Të rreth daj mi kom. Po s'din, jo në Kosovë as mu parku, s'din, ju ka hangër dreq. Po të po mirë kje, mirë kje. Far mirë, mërë, mos bëj gore, më. Ja, po. Po, zotë ma ke pru punën, pasha, zotë, o, pa cabi, më goshka ma ke pru punën. Mos i prek një qonë, të Ha? Pse mërë mos i prek? O, mos i merr një. Ha? A do milon qonë të toa? Lej për një herë të këshy ka dalë se herët e alo se ki aeroplanin. Ane, ane, vish tash ma se. Ha, të leje prana, mija, hec. Pim ka një kohë, që ma la ky pek në qil. Po të mshale e di dresh që hongë, se prek. Fëtam të shajze, fëtam të shajze, fëtam të shajze. Qëre, qëre ku e parkon, ja hongër dresh që dy durt, qëre. O pasha zotë, nuk e meriton, nuk e meriton, nuk e meriton as kerr me kali mi dhonë, po ja ka pru zoti, tash e ka bo. Hajde, Keq, shkoj ta baj që... Po qyre që shikilon, shkoj ta baj që kingin, ngoshka po të tham. Ha. Shto fil këto, bile ban mirë me dhon, po ban mirë me dhon pasa po ato çantën fill jam të hecën, nuk nuk ka se. Ki bërë që bëll mirë kem të hongër me shëllosh në për mara. Kush ke të hongër? Qartë, ti. Kush ke të hongër? Unë. Jo, ti ke të hongër, soni, jo pasha zot. Ku të dosh me shku? Heca, janë janë të hec për zicë. Jo, ato të knena. Ata vin, ata vin se kanë ku më ardh baca bib. Unë nuk kam ku më ardh baca bib. A unë dek që ma? Ti se ti mos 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 ma mirë mos më kon hiç. Ti ma mirë mos më cigaren tonë sot. A që pa kullësh po mos pi cigare tua. Pse mos po rre? Rre më të kaj pas të gjosht rre. Rre që atëherë bomi gati se dhoni bëj senet këtë gati, i nxjerri buletat edhe shkojmë bashkë tu anina. Pasha këtë rrezë dillit. Me më zonë një janari shtu, ma mirë me më zonë, a di, gjenoze. Po, a një janari shtu në Kosovë mu, jo me më zonë. Ja, baca bib, ja, baca. Më të gjallë se pala jena gjallë 2024. A, ishallah sot. Që që e mrënë me përfundu 23-shin, po bëhet liberalizimi, stafti, kismet ka më ardhë edhe unë. Që? Me këtë familjen. Që? Të ti. Për të shkojna bashkë tani. Po i shac. Aj me të ta. Po i shac. Që shac. Ganisht. Kur? Nej, nej. Unë namën se kom thënë bocë. Kur? Nej, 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 nej. O, hej. Kur gjo? Pek, ho. Qështu, i na morë vesh gjithë. Kur kum dosh okay. me prej në i sen për dorë, veç ja bëjsha qështu. So vizo, so vizo, ja, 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 ja. Për i thysha kështu, me gatu. Këtë që e shatë si plaçki, shkaski. Për shka i ki? Bohët qështu se. Hm? Jo, e re e së të zonë zë të më bërë. Najnë mërë shfar... Najnë mërë... Pasha zotën jo asë sen, nuk du me shtero, mas nuk du së gjok pi tyne, as kur gjo nuk du pi këtyne, as një sen, nuk du me ma vonë, me di që thasë, me mushi nuk e marrë në pi bacë bibë, mo. E ka kry. Ka shkru zotin me hongër si merë, hm? që, apo që po mërzit në unë shumë Ane. si merë këtë. O ti? Ane, ish libit ish, hajt. Hajt ish. Më rëdish? A? Qysh më rëdish gruës për thuj lëp. Jo, nuk i thash rëdish, thash li ish libit ish. Që e bje në ish libit ish? Është atë ruj fëmijët, atë kujdese për fëmijët për kësi senesh, po nuk nuk e di. Ë, që është ka po të them? Ha. Në të mpafsh mo shtu. Pështu jum nërmjet dësave. Nërmjet dësave pështu jum. Ku të qem të pas gojla? A? Po unë kur s'kom pas, jum konë zor për ty, kisha qef me orë ma shpejt se ma laksi, tash i kom boranet kur, mos po të pa mollë së mërë. As. A më bash kur? Shkofsh e mos u kthefsh. Qy? Jo, shkofsha, u kthefsha e ty mos gjetsha. Jo, rabi. Aha. Jo, rabi, baca bib. Aha. Ma ke prun kështu. Kam kujtof se je burrë i mirë. Kam kujt. Mos na. Shkam të të bo, Mos na nin holl. Mos Jene të një dy onja shta. mos na nin marr holl. Hecë të mani. Shkam të të bo. Ha? Ah, ma zama. Qa Qysh ma shkam të të bëma qysh, Ha? qysh më qysh më një kashore buk nuk ja kthen vllavit, ka ardh pi Zvicre. Qysh më nuk nuk i kthehet një kashore buk. Qysh më erdhe shite me shelak në tedha dada e mine, e mshefi sahone e kusini lakna e mshefi e shtini mas shpretit e mshefi, mos të ardh Martini, të ardh Martini rreken dallap të kqyr. Tani shka. A është punë që kjo pacabi? Tani shka. A është punë që kjo pacabi? Pse mos i kum prej po ty? Për vetë e kum prej. E më do me përbuzur me ty ja? Mas ish në s'jap mi lpi. Bre qen, bre pis. Mos Shumë i pushtë ishe kon. Po të kanë të drejt. Ka ka se kum di që ishe kon. Shyqyr Zotit se nuk çamo. Ciao. Prit se po qete ja qisë, na A? po s'muj. Po qete në birë. Nuk ki nevojë më... E mrena. Unë tash si shkoj unë i thej me numra, e ndroj me banes, i ndroj me adres, i ndroj me krejt sene, nuk du A? mo, nuk du Këtu ku ardhë që ti unë, Baca me Pjetër qu thëke, ta me- mo kur mos me të po, nuk kam dert. O, E ku ardhë që ti unë? ha, Pse mas pori ardhë në shpi tem, u, u, u flajshin qatë natë, nuk shkishin shpitonë se po bo shpia pa fshin. E tash po thu pin a rejshë ja nis, a ja nisë mi përmen, që, ja nisë mi përmen. Sebeb që të në fjalëve, sebeb që në Ne fjalëve nuk kloshi. vim në Gorbeçar. Ne kloshi. Sebeb që në nuk vim. Plas duket, bre, bre plas sonte. Ha, kur ashim pushim. Ma shumë me që tu. Hajt, nisa mi Ma përmen, ke këputa po edhe më ka gru. qitë minja Ma ke flini, këputa he. gru piunoza, se da di sot të mujt. Sot të mujt pjat, se da di piunoza, bre O, pis. ja hongër dreshi, E u ti po noza. thuhet rojna me, me, me adres, me këtë. Lë! Se pa gjithë nuk e lë. Tash ti. Çka me më gjithë? Me kësi me lokacion. Ku këtë më shku? E kom mësu, a? Se, Ku këtë më shku? Kismet. Kur? Me një janar bot i Berlin. Jo të unë e pasha Jo zotin. pa torë. Pasha E me zotin. po shë këna hek na. He. Kur arshi ju pushim, nuk kam e lonë. Ngo shë po thonë, pa najt në një muj ditë. Hmm. Nuk kam e lonë. Këmë ta, o, o këmë të bo me veti 40. Më në meshë po të thonë. Hajde shto, hajde, rëni jo atje. Hajde shto, me mu. Qëre, Shka, hajde. edhe që kjo është, ku, kujt të rënuti? Se s'po ta di emrin, po ta harrova emrin. Unë në pos pa fund. Në pos, ha, she, Pse? si kur ti e Ku mazi? të rënu? Pa Hin që shto. ti anej, unë e kënej s'po mujmë me bu- kërqysh bashkë. Ku je të rënu, a në Kosova, në ka jashtë. Unë në Kosovë edhe jashtë e kahmës. A një shpo ta kërcen? Aman, Kërqysh. Pse? Pse mu ka mërzit e ishtë të gërbeti. ata ho, Që 54 vjetë. ama ta, S'po vjen me burë, këmë nejt? Kush? Po s'po më pranë kërkosh. Ku pse me s'po koni Po, në ku- unë kojshë? Po s'po Po koj. koj. Po fëmijëm kanë përzon atje. Këtë e kam një plakë edhe ajo u metë që shtu s'po mund të burë. Çka më E burë? ulla kur konë re, këtë dost të shumë sa, E, që po. duket veç e i ria? Po ti këshë më veti, Se plakë jo ma? Po këshë më veti, a këshë është pasqyre? Ma, ma ri se ti. Kush? Une. Aha. Po, që vete? Aha. që sa, që sa vjet je atje? Që 54. Në cilën vend je se spe... Në Nürnberg. Nürnberg, Po. po. Qëre, që kallzo drejt, apo ta din vlerën çto kur po vjen? Apo ka kush të pret? Apo ka kush, po, apo ki ku me shku? Ju për kun, ju, ju pa djohë smush një men. Po ma di drejt. vlerën dy javë që rri. Qatë ditë që dje për më shkua nena, sëm asu dha morë së më Në thonë. shka, ma mirë dy javë, mos me të pru, si të rish ma shumë të pru. Na kena shtëpi donë marr baca bib. Çysh mos me te pru njëri shtëpi vet? Shpejt, Që? Te vllavi rrim. Kush më të vllave? Që kush? Po që ato shtëpia kush e ka bë? Kush, po çfarë? Pse be keni zanot veç mua në kunë? Çka më ju bë na, më ju për kuna? Jo, jo më për Më ju punë, po, thonë shnet ju duke që po pjesën e duhet me na, plaq. duhet me na mojt para dosh. O, Po se mos me kon diaspora, çka kështë buju? mos me kuna Po, këtu. po, A kish orë? që, që, gu, gu. Ne kena shtëpia tona, më kena bë vetë po e tona. Që sa vetë në Zvicër kë? Sa zotë 42 tash po. Që 42. Tani shka? A, qysh Ka tani shku shka? për mu. Ka shku për veti. Po i bën një t'i borë kur bëj për një javë, mas një jave, po të shohne, po shka ne, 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 as mi bëj sop që orë, më sa Po me vjen. bëj sop këto? Kush? Po këto bro. Këto me bëj Po sop që- një gjyna. Qyre, qyre. Ha, shka? U, u plok. Ma i ri se unë. Po, Ti ma i që ri. ti ka mos e rrencu. Kush? Ngëm. O, mirë. Ve, a ban një dakik. Kallzej. Vetëm një herë Kallzej. piqe e kam shkelun e tokën, se po na nina e kush e kishin hall kemi ne. Po, kallzej. Piqe e kam shkel tokën e Zvicrës. Vete ai ka thonë ai kush puna marr në Herstina. Ku, ku, Ha? e kom unë kushërinin tem. Mos kallzo me emna. Është i yti është. Ha. U plak, halo, puna mor kush, thonë si U halal i Dhe që ka... Ha? Jo, U halal. Haram i kosë. Pse haram? E, po. Ka Se kuni vetë me që. Dinarin e vllau të prit. Ani shka? Vllau e ka jashtë. Po tani, Dhe dinarin e edhe ai të prit. vlo, që Po. se moni vlo këtu, so vlo, hiq, po të kallzoj drejt. Qëre, Edhe edhe pushim po na bujnë me gjak. pasha zot as për njerëz ta din. Se po Pasha. shkoni në Spanjë? Pse po vini këtu? Po shka po Po vini? mos se na të armë tana të mira çto. Orë pa orë këtu se që ti na lin. Ani, Që ti të kemi me dek. pse peshoni këtë vend? Jo s'pe shohim. Nuk peshojmë na, Po, peshojmë, po ju shohim ju, ju se jeni Sa jena t'ju bu, mre? pa neshëm, nuk ja dini gërbeqorit, nuk vini me na prit qështu, një ka shore buk, një fjalë të mirë, nuk lypim këtë gjë pi jush. Na e kena pare tona, pa sabib. Qyre po? Po na she mas kena mjav ditë. Ky smet për një anore tani na kena mjav me këtë rob të shtëpisë ka një muj ditë. Jo pasha Kush? zotën, jo. Mund është marrë veç me ti dyti. Ma nga. O? I kem banë stevagla. O? Po, E na këtu të moja. I kena me kas i kena marrë në shtëpi të mëdha, në 2 4 3 4, kur të vim me thonë në ne që ty. A jo atje mundi marr dy vetë. A zot- Një javë mas një jave u përcjellëm te në aeroport. O? Po po shkak. Unë jo, A? unë jo, te unë s'ka shka me lyp. Jo, Qysh më e kish pra e pas termen, qysh më e kish shit kusin me mishelak në gruja vetë sim pa mu për dallopi, e më shefi e shitim. unë pesha qysh po i harxho parë tua ky. Çfarë? U harami ku, Shë. u harami. Po harxhon. Çfarë unë nuk e zhaliti. Jo, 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 jo se nuk, nuk e ke fituar me këta. A? Jo, nuk e ke fituar me Me këta. këta kom fituar. A, Me Jo, po, vend. po, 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 qysh. Mos e Unë vënë. di, baco. Rruga marë e pash foshin e barë, mos e vënë. Ha. I sholla shim për Ama të mirë këtu aqe, E, kam thënë. Kush? Këtë mëre, Pse s'pi bje fëmin këtu? po s'po vi. Janë rrit, Bacabib, janë rrit, ja, ja. A? Ja. Për shef letra, beri, beri. Janë rrit fëmija atje, Bacabib. Kanë Janë qenë shkollën fëmija, atje. Ma Mas- Ej. mirë o pofshim. Faleminderit shumë. Pushim të marë, e sholla të ruzote atje e këtu. I sholla Pash foshin e barë. I sholla Ma mund gjithmonë. krohën mu të këtin aty ja mojtë krohën. Kush? Ti. Po kë gërbe qarë, po se kjo atë, kjo Po, atë, u ja di- u ja di vlerën këtina. Ha? A që mi unë s'pja Po di. ti, a? Ta hong shazon. Unë është pak. Unë është pjadjen. Ta hong shazon. Të rujt zote, pash foshin e barë. Po shim. Ta rujt zote familje që. Që vlo kjo që janë këtu. Pa. Nanci, Ta hong pasha Allahin. O, kësi ja qirën, kërën kësi. Wallahi Nanci. Pasha zote fytyrë, Nanci. fytyrën e dallavërgjit. O, këto rnoj. Ta hong psa zevrën. Këto rnoj. A kine i vloja? O, ju. Ju hiqë? Ju hiç kam vllazni ju ne. Hiqë hiqë? Hiç s'm ka punë unë vllazni. Mara hatu ka kë. Që, që vllavin po. Si yti? A ki Si jashta? yti? Mjele shkryjë, Po së s'muj. s'po moj unë. Ua s'ta di. O, s'po moj. Pasha zotë, që Po gëbërë s'ta di be, s'ta A di. ban veç një dakik. Ha, fal. Qysh e vet arnën këtu aja, që ku ku ki poti shqiptar që jeton jashtë me shit bark. Po jo, o, Jo pasha zote. Kush jo jo, Kjo po këtu bëhet na në Kosovë. Na kena më shumë se jo pore, full na por habe kena. Pasha zotin po. Po të kalzoj Na ju drejt. qujna juve atje kur dani. Na nuk më bomi marak shumë. Ju, po. Sonë të me pos për nesër ju po kush. A ju vje morë? Hiç. A? Pse more? More? Për çka more? Për çka? A pe bani mend se lyp një morë nesër mas nesër morë dhe ju atje. Jo më shka shko lidhje Për vina, qef, po, vina për kalzoj. qefna. Qa ashtu? Për habi, Për shka? për habi. Po jo hongër dreshi hobi, jo hongër. Po jo s'keni as hobi, jo s'keni as perspektivë këtu. O këtu na ju na porën që e bim këtu. Pasha zotën, centin që e bi këtu më dhimet. Jo, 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 S'kena ku me ka pru. be me ki. Po ti ku ke mazi se ke marrë, ku ke Kjo është pru? Po lep, Po pos njeve qanë që hongë Ka? këtari, mërë, mërë, Me po mos më kon ke ku shkon ti? Në hamam shkon, Ku shkon? kërkun. në Spanjë shkoj. Në Spanjë shkon në drejtë shka. I ka, a? Në drejqën. Në drejtë shka. Kur më së fërë, aty. Mos një, oh. kurse po të na një. Po valla hiç nuk një. Ja, ja, po mirë ko. Eh. Se është nanç. Çu? Ta hongë shalë. Ua, ua, halal ku. Ta o zemrën. Po të hangsh vetën e hangsh jo ora be. Hajde. Ky, mos. ky ko me ven kejt. Kej, shka fol. Edhe një herë përshëndes. Me të mirë. Njële mirë, mos e shlas. O shpirti, zonë kam i bo. Qa Shpirti kam jam zi. Okej. Pa, ko këto me mirë. Ju përshëndes. Ane, Hajde me të mirë. Ai nive. Shka nive marr, shka A nive. Kanë marrë nive marr, po të a pa shema se Ka jeni. i na të hik na pi juve këtu. Di më shkani. Po të kalzoj drejt. Sa herë të boni gati për me orë. Na veni ves na zi. Tu mundu mi u prit kishe. Me prit, ko me prit pa bo mi rahat. Shtash ka më shku mi vet tjertë. Ha. Shtash ka më shku mi se shtash ka aeroplanë A, se. unë e vi. Ha? Bashkë. Kur këta më shku ti? Shko marr paguje tiketën se ki me pagu, ki me dal pikë tunshit, mos s'ta paguaj unë. Por ti, Ha? so ty të punë, so kur s'kish ardhur këtu. Edhe tiketën më të paguaj që ti ta musha kere naft full, gati 200 euro ti zoni Avdia, tash më ta paguaj tiketën unë. Ti se që s'ja qeli bire me, me qitë ketë në asfalt noftin, i poshtë i buhet të skufsha. Po naftoni një mjeta, shka po bëj shanë më të matë këtu? Shka bar marti më të më po ti më mos më konon me ta mushë kere s'mushet naft kurrë më bëca. Po ta pshusha njërin që e bën ti. Po, nuk ta rosë isha po dhëmë të ti që. Shkova. Po unë e vi. Hajde. Bashkë më. He, ke kena mi vetë bashkë ta këshirë me, a janë me mua me ty. Pisin e herë. S'mos më shurdha budall. Oh, ku je Ale Shoka, je burri E fort, gjam, si je, ku je? a je- A je mirë? që Çaj je ti punë? mirë, fakti. Keq është jeni. Krejt në- Familjen vet? Krejt në numër. A këdena je? a? Kësajt valla. A të bëj fort përshimi më? Vallai peshtim që ishte A? peshtim. Se sa ditë kjo ardh? Që një katër ditë. A ne më shoqër, shoqër inshallah kalon mirë. Të shku kesh. Unë e kesh të shku po, zot, e ma ka pru çto baca bibi jeve. Pse bre? Pas adorohet kjo faqe. Ja, ba, mos e vllai, ki A ne vllai, çaj ki përshëndetje. punë? A je mirë, a vlodh. O, përshëndetje. Ku je baca Bibi? Apo lodhë, Pa i Kjo është vllavi jem, kjo është në Kosovë, është kjo këtu? Që po të kërcen? Pa i mirë peshtim që ishte. Anë, edhe na qëtu valla hojde pojde. po. Ani, ani mirë. Ti që shi? Se na kem të shkuar mirë, ta bo, se. A i të bë far pushimi ti? Vallai. A ki me nejt ndaj ditë, a? Një pesë ditë. një A je pesë këndin, a? Kësaj kem A ki këta kanë këtu të Po, i kam të vllazni. A janë vllaznia Po, po, valla. Inshallah i ki të mirë, se ki Po, to ja jashtë. Ja, Ja, është kjo kanë në Zvicër, tash është në Gjermani tornu ata se. Pa kërcevën për shumë. Pa i mirë me peshtim që të A ja vlogë është në vllazni ma ave që ja orë haj. Po, pasha zote do të më javlok. Ha? Se s'më dojnë me imrana. E, qështu. Mos i mëso keq, ngëm se unë e kam një vëlla temin, ma mirë mos me pas hiç. I kam mësu keq të jau lag pi fillimit, po nejse, nuk po folim. Ani pra, ani. Pasha zote ata të mitë s'më lojnë me imrana. Unë i kam edhe më të këqij. O vallaj mirë ta bojnë. Pasha Mo, mo, zote mos, po. qysh ma mirë ta bojnë vlladhit, ma ma ca bim të i ka i ka shku trupi Ka poshtë. të drejt. A? Jo që s'lon me himrana, po më konë si ta. Në aeroport policin të bit lidhi. Po më tha nuk vina me të morë se kina porosit drut edhe pastar me pe pagus ki me himrana. Ah, Allah të kuftë. Ah, Allah të kuftë. A ja hongë ksha loqkë. Po po Do me kthejna, ma mirë po kthejna. Pas pas A po shkon edhe ti Pas ka mazi se unë do Po më po, thonë. a po shkon ti Anina? A, po, A të vi po, me ty? a? A të vi me ty? Pse po ik? Jo, ma mirë po kthejna. O? Po, Se marrë Allahu e pasha Zoti ma mirë. Qysh bën unë një kusha me ik për vllai, po çaj. Po hesh më ma pa që të shpirtin, ma keni provë. O? Pasha dhe mel, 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 pas që në gjithë. I Që vet ke po këti? i vet ke çore. Që? Çore. Ma shumë ti plus ke ble shtëpi të re, të na. Shka pse kum blesh O s'ka mi. Nuk ka mi gëzu, pasha zotë s'ka mi gëzu. Vallah, këta i gëzojnë gjithë ata. Na hjeko. Jo, Allah u kënu, sa po s'kam të drejtë. Po ma kroshku se na. Ha, more, ha, more. Ali, au, shkam kallzove, au, shkam. A i keni pa bo shtëpia të reja, jo, ai alo, na- na- Jo, ata i kanë bo, po unë ja. A ti jo, a? Ja, mu ma kanë jap një kaçak pulav që aty më ka thonë dash me nis nesër. Ani boll. Edhe më ka thonë që do me nis duhet me pagu tokën. Ani boll, bocit. Në pranë vjerë janë isin bojnë vojmë në në klluqe, qilëzoj. Po Bacabib. Mo më, mo më, ai të një më shka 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 të kallzu gërbeçar më Bacabib. Ai ti po më shka një të na bë më. Shka keni be ju shka jeta vesh të kojt, të kojt, po kështu. Nuk jena tu kojt, Jo Bacabib. rahat a që ju, rahat kur po vini këtu Unë ju. isa me kerr, tha mos he heq në kafije, ama tha kerrin, hëp në autobus. Tha për anë. Ah. Si mos të lësh një ti- kerr. Tha lemi tha edhe porët ja paguj dogon. O halal e koftë. Ah. Alo. Po s'po ta çore. O halal e koftë. O më konë si ai pasha zot kisha kthy në kufi. Amo, edhe ju ndosh me ditë që të ne keni për shpi. Valla dhe ju na Me zullum e të na bo. Po po po. Qysh për zullumtar për ju? Su për bojna rahat. Qysh për të ardhme po e vetë Në auto. kush e që qky? Po. Që shumë të ne, se mas mirë se më cilin telefon ditën ma prish. Jep se s'ke kështë shkum na kusit borin, ja një, ja këni, po ku ka borin dimin be? Për për abort vetë njëri më bac. Do ti. O me xhabi, po ma bre me xhabi. Shka mo? Na po ju çojmë çdo mund. Me ditë. Pse me pe përmani? Po, që Po, lomi bën rek me bullica që shire lot të jetën. Pasha. Pa ashtu. Veç pse përmani. Veç pak Bacabib. Shka, Pasha veç pak? zotën, me bë mja u nal veç pak. Një tre muaj ditë. Tazhina? Mja u nal tazhin. Pse ana gjoke, ma? Zotën, Ana as tazhina? lak na s'mund hajn pa ne. Vloja ma bën. Që s'mi shoh porët për ditën veç e çes traktorin e shës. O halal i kuftë, më konë, a, unë ma t'ja kum shit këti. Me shka, edhe për heka ja kum bazoni 33. 60.000 franga e kam prunë. Thande e kam prunë 60.000 franga Para traktorin. 30 vjetë. Hall, po marrë, Shaj më Bacabib. hall ki ballon në unë një ah? po blen, ti një traktor që 32 vjetë që ke prunë. Po lemës bajgo. Çfarë o ko 33? 33 qymi në funi, kërsit ke ka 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 ka, ta marrë këmenja, pa le shka u bo. Ka për marrë shpio. Sta diku. Tokën e kanë lënë batall, po thonë se çoni ju. Po ka e sope po në Jo s'ka hotit. sob, jo ma mirë me nejt Ketë me në TikTok, veç TikTok po rrini. Me gra, me fëmijë, me burra, me krejt. A fore dolshi, atë kish me dol fore ky TikTok, jora bi. E mara Allah, e ma floka i dol. E jora bi, u kollshi. Në orë tu, unë për qesë se di, unë në shpital, familje të, me na këshyrë sere, veç hen re, re dhe del. Asë një nuk folëm këtë lirë, ketë me telefon. Gru, si thamë që të ma një kafe me telefon. Ketë, me SMS-a. Përlohet. A na që unë gjosh sabahit, Qojna e bukën me muja. veti si qenë, pasulin me veti të ftoftë e hojna, Ani shka? edhe aty pa mish, Ani se shka? me mish, a jo të natë mirat e Jo, zotë, mo, nën mish, qoni i 10 tanë ditën, 10 me gjes, Po pse më që ma dini me herët? pi kafe, Pse më që ma herët? kerrin e ishte thënë një djallin nxema kerrin, Po pasha zot. Ja lën dhez ky ku tani ka zëtë në Zvicër, shihem Mos koj, mos koj, ma, ma, mos koj. Shit, shit e kryt në gjykë stebit. Bat, Ma din hallin, ta di hallin. Të kam Keni vllam ana. ki vlla. Kena marrë që mi u këshyrë që po po Jo, që inshallah, shporë në jo, një. na, nina. Jo, Nga, nga, se ko që jeni fri ju, jo kena shpia, jo kena si. Kredit e ki. E, tash po kanë zënë se përpara thëshi me njerë si kena marrë. Po, me Kena njerë mjë si orë marrë. kejtve. Mi u po qysh por nëni, shka po bëni, se u pati halit të na që të shikanon. Ta këshyri, apo na moni ju, që kena mojtë na ju. Vallaj, na jo mojna, veç ju si të vini kënej, na kena më kënë Kosovë. Pse? Unë e po i pari. Valla edhe unë. Unë e i pari. Pasha zoti po. Apo ma gjoni një punë, më pa. Po, valla. Shefa mos që kështu. Pasha zoti. Jo mërë s'ja do, jo mërë s'punon. O, ale. Ti me konë që je i punës po në qëto. Se ve, këtu shkem të mo, kom përpjetëm të najta. Pasha Loj zot. tën ditën ti vetë cigaren, lok, lok, sa s'bër. Plisat pindron. Po. Edhe me këshyrë ti më shumë ki pare ti se na. Edhe veç tu ko. Tu Pse bëjeni xheloz aty si? Jo, ma nuk kena... Pse bre bo, s'keni qef me na po një me po. Baca Bib. Na qef gjithë. O baca Bib, mu merr malli këtë thashë me gjashtë sa pa bukën me veti. Mu merr malli me e pa grun tem. Gjashtë të foli sa boj, me dosh flaj, me dosh të rri. Baca Bib, mu merr malli me e pa grun teme me set bollit, Se, mos pe edhe fyr. fëmijët e mi, Ka javë pi ditë si punë, shumë, pasha vetëm zotën e javë ditë. Ti përlahesh me grun se gjithë ditën e gatë gruaja ashtu ti shto hamora hamori. Gjithë ditën e gatë. Gruaja jote të thotë që çka po bë vllai tu kënaq Se atje. baje kontën herë më më gumu Pa shpesh jo, kam pa e thotë. di unë se jo veç se që shneta po të kallzon. Ma drejt po rri ti se ra. O krejt grat, krejt grat një dresh janë po nesër. Po që jemi një gru. Mos mos Apo shko për Zvicër. Pasha zotën. Hajde shkojna bashkë. Ja, ja. Shkoni sa po A kthehem, mërzit na? a kthehem, a kthehem. Unë të hec ka ashtu kështu kesh unë. Hajde, Hajde. Hec, hec, hec. Kalosh në rruga mër. Kur mos i pofshëm. Hajde ardh. Hajde, hiqe ti. Me një janar unë vi. Asni Ja, zotën jam ta. Shofe dhe thifshi. Ma shen, ma pis. Ngoshta po të Ma thot. more hiqe ti. Mamo. Mamo. Shpejën në nesan për një, po lema, mos fol me ta. O, këta në Kosovë, këta gjallë janë të na hongër. O, me mu, a? Na melin. Pasha lloj na melin. Tri zoll një çiment afër mos e dorëzo na melin. Pasha, Çe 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 çfarë non çe? Ha, çka po bëni? Hajde ik. ik, Ha, ha, Ik ha. ik, ik. me mujt me hik pitën, e. Hiqe ti, hiqe ti na. Që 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 jem që atje. E me mu blloku mos me mujt me orë për kënë. As eshnat, mos mi profshin Sha këtu. zoti po As mirë. eshnat. Jo, Punë. A vlodhe? Krej që shini? Mirë. Cile e kjeti? Mallojmë Bekimit që të thi. Bekim për kujt i të ardhë? Prej Ahenit, Düsseldorfit. A, në Düsseldorf, a? Qysh ka lut? Mirë, mirë, shëqër, mirë. A punën e pore, drejt, kalza, a punën e pore. Ja, A? S'keni prua? Sfart, jas. Ka ra, ka ra puna tash edhe Ka ra atje atje edhe puna koma. e sene, Kush u të të prit këto? A kanë ki këtu? A? Londri, Londri. Të dhondri? Të Po? dhondri. A kanë ki ti këtu? Motrën e kam, motrën. Apo, motrën, që, të pa ca motrën. bib, kjo vllavi jem, se di a penje këta. Po, ma që po, ore qasi këshyri filmat e tua, ore qasi. Ai mirë që shie, apo lodhëse. Mirë, Po pa kërcen? Mirë, Po valla. kajt po vjen më. Düsseldorf, baca bib, kjo ka pi Po. po. Që pa kërcen që? Po, mirë. Apo mirë, ka para ajo? Po, po në shumë i kena, s'po në nuk Anja po punoni. Jo, A ti s'ka më nejt pa të hava pa. Jo, valla, s'na lon Po pa s'ku të na. Ja, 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 hec. S'u fituat dinore të naj. Hec, valla. A që pa punë s'ka. Sa Ja. kemi bë? E, ku je këtu në Kosovë ti? Në Kosova? Po. Të fush Kosovë, jo. A, në Fushë Kosovë, a? A, pas e kush mirë, ka dalë me kënë prit? shë? Dhondri, dhondri. Motra, sa. A s'ki vlla? Kejt jashtë. I ka jashtë, a, Kejt lumi kë për veti. A, lumi kë Kejt për jashtë veti. jena. A? Mirë të ka ki mirë. A menoni më kësy në herë këtu? Po, këshyre vesh për me nejt, kështu. Musafir se për A të ves diçka drejt. Që të dhondrin, që të dhondrin, a do me marrë pini janarit tani në ajo? Po qëre do qyrën do të morën, po kismet atin po qysh me morë, se duhet të shku të t'mja apliku për punë, duhet të najsena Jo, jo për Po kjo me tash qysh me është me Jo, 3 muaj ditë pa, mund me se qëre- punu. Mos bëj gore. Po, dy ka muaj drejt të punu, po s'ka shumë Sa drejt. motra i ki këtu në Kosovë? Vallojnë drejt me thonë 8 motra, 4 vllazën. Inshallah të tetat bëhen bashkë e me burra. Jo e me- inshallah, e me jo fëmijë, inshallah, e me jo krejt, inshallah. e me Ja, ja, fëmijë, se i na E me nxon. krejt e vinë Ja, ja, të ja, ty. të punu. Inshallah, inshallah, se kem... Edhe rrin një muj dy. Po, për krejt kem derë. O, Për krejt kem derë. Inshallah Na mas një diasporës janarit i moni fjalë bab. Inshallah. A, a peshe gërbeqari? A zëtë të së nënzoj shku është kur pa shë këtë natë. Ja, ja, Nuk e ja. zanë ngush gërbeqarin Esh, ti. po së të dejtë sabat mojmë. O, të Dejtë një sabah e mojmë. Ma bac. Po, valloj, dejtë sabah e mojmë. Vish- S'është problem. ba- Kofse- Ma numrin shtu se pat, thirr nuk e lon kur të mrin. Në kofë se vjen baca bib mos, mos ja qel derën. Pasha Allah, ta shkruaj, A? të vetë qërmakutin se po të hajde na hen, Düsseldorf, Dolim ku Najnë marë, najnë marë i shutina, marë, hi, mos, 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 mos e merr me ta se faqen e zezë ta shet. Shkruaj, shkruaj, ja, ta këshyrim, ja se. Kush? Unë kismet kur që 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 tash këshe kom ndërru numrin. Jo, jo, s'ta ndroj. A, o baca bib, mos e ngosh, ta zhinen se nuk, nuk e zanë ngush gërbeqari, o baca bib. Jo, më fart. Bash ta këshyri apo i mon fjalë ta ju. Pat thirr nuk e lon. Nuk ma qil. Na boni. A po she? Pa kallzu ketve. Që Jo, ti se me kallzu. Unë e shkruaj. Shkruje ti. Po, që. Martin, hajde. Se ty të shkojmë për Ç'po dorë. ta emrin mbas ti? Bekim. Bikim? Që soj e që? E marr Bekim, Valloj, e që marr Bekim. 14 vjet. E marr Bekim. Që që kjo numri bac bib, kur të cingron tani e din se është numri bac bib. WhatsApp-it është aty, edhe me numër Po. edhe WhatsApp me. Po. A bën një foto me bona atë? E pash fosha, që vish po dalim që aty dhe po bëna fotografi krejt. Kismet. Se drejt më thonë shumë Kush, kua? Qe, po, qe, Dhondër? qe, qe. Ej, o dhondër, hajde që ta E sire. marr dhomrën se dalim na vetë Selfie. sëra çfarë të kënaqsh, po çfarë? Çfarë? Sa do më rejt për shumë? Valla një një javë. A ka pre naj pastërma, jo dhe. Po se di tash apo më pret. Paguja bas, paguja se këtu kriza. Me natë mirë. Paguja edhe drut, edhe pastërma në kjo. Kalofsh mirë, hajt rruga mor, pushim të mbarë, urime festat. Naj kuçullot, naj zboni më naj dhonë, je. Po tash më tash. Ne më Që ta maqori, hajtë bas, hajtë që kena edhe këtu ka një erë. Të, të rrejtë sa jeni. Mo mor baca Bib se si na Vish laf jeni. A? Laf jeni. Mo mor baca Bib apo ve djali ri me tanat mira të orë këtu. Laf Qërë vish keni. Një kuçullot s'ma dha. Jo, po, të mojtë e ju të se huja. Ha. I know. E, mëre bacë, mëre bacë. Kjo dynjo qështu, pa u bo rahat o batë, vallo. Sha zotin më zvetë. Qyre batë. Sa njeri të shku. Tu përshnet, kesh ma herë së të mrena, i këshyrshëm, kojshin, u mërzitshin, tu përshnet me vetën, me mës vetën, qyre batë. Një gjabim nuk di shumë, veç diçka po du më ju thonë. Ama unë jav kam juve rinisë, bëni shka të bëni, Kosovën mos e shëni. Venin e ju mos e shëni. Një me po bëhet liberalizimi me një janar. Shkoni bocët, shkoni mu shëtit, shkoni me vizitu, se s'është marre, bile ma mirë, me pa vene qera, kultura qera. Ama ju me shku me, me mu treta që i marrë nu. Ma batë se ju nashta që jeni këtu, lakmoni mu kthy këtu. A pe bani men që thmija ju, si të lindin a që, ma nuk vinë, ju bohën Gjermona, Shvicrona. Më batë se këtë Evropa ne ka marrë lakmi vallahi neve, me rinin tonë, me venin tonë. Më batë se lufta gje u konë, nuk panë, qyre batë. Nëse harroni, shkoni ka shkoni vendlindjen e ju, gjuhën e ju, traditat, zakonet, adetet tonë. Më një mërë batë se gjithçka nuk ka parje. Ma mirë këtu 300 euro, 400, ma pak, nga të familjes ju, nga të nonave, Nga të baballarëve t'ju. A që në shtë i merë në 2.000, 3.000, o bacë me banë menë që du në më qu në gjosht, në terë, me shku, në terë më këthy. Fëmijën i leni, fjet, fjet i gjoni. Ka një javë, banë vaki, o bacë, bohët java, fëmija i thënë në zvetë kush o kë. Ju harrojtë së një juhët. Me shku shkoni, shëtitnu, knaqnu. Ama mos shkoni me shku e me met aty. Mo bac, mos e valloj që shtë shko aj, shko kë, shko kë, ku në do në mjalon Kosovën? A? Shko edhe një herë që ti pe pina i kafe. Shtëpia e buzëqeshjeve, Dini Dent, një hap tutje në teknologjinë e fundit dentare, ngjitje e dhëmbëve me zirkon, Emax, Veneers. Ortodonci, drejtim i dhëmbëve, rentgen digjital 3D. Implantologji, mbjellje e dhëmbëve. Një ambient modern me 7 salla të reja, këshilla kirurgjikale ortodentike nga profesionistë, klinika dentare Dini Dent.